Në fillimin e tetorit 1913, ushtria serbe pasi kishte djegur e masakruar zonat të tëra në Tetov, Gostivar, Kërçov, Ohër e Strug, u duk në portat e Dibrës së Madhe. Qëllimi ishte shtypja e kryengritjes që kishte nisur pikërisht këtu, e që kërkonte bashkimin e të gjitha këtyre territoreve me Shqiprinë, duke kundështuar vendimet e padrejta të konferencës së ambasadorëve në Londër. Në 5 tetor 1913, fshatrat e Dibrës, përfshirë edhe lagjet e qytetit, u ndezën në flak, ndërkohë që mijëra banorë civil të këtyre zonave nisën të largohen për t'i shpëtuar dhunës barbare të ushtrisë serbe. Sipas të dhënave të kohës, më se 35.000 shqiptar u shpërngulën nga zonat e pushtuara, ku rreth 20.000 ishin Dibran. Por çfarë ndodhi me këto mijëra Dibran, të cilët u detyruan të largohen nga vendi i tyre? Betejat e forta, masakrat, rrugtimi i vështirë drejt Elbasanit e më pas Tiranës. Si u pritën në Tiranë, ku aso kohe nuk jetonin më shumë se disa mijëra banorë, Tirana sigurisht nuk ishte ende kryeqytet. Përmes dokumentave, por edhe rrëfimeve të disa prej familjeve më të mëdha Dibrane, do të shpjegosim të histori sa të harruar, po aq edhe të jashtëzakonshme. Masivi ushtrisë serbe në vjeshtën e vitit 1913 në Dibër identifikohet në dokumenta të shumta, madje në tore nditen edhe fshatrat që u dogjën dhe ku popullësia shqiptare u largua. Kjo është lista e tyre, e përfshirë në raportin e një ambasadori, emri të cilit nuk bëhet i ditur. Ai vizitoi zonën e Dibrës duke dokumentuar gjithçka, çka e publikoi në dhjetorin e vitit 1913 në gazetën italiane Corriere delle Puglie. Sigurisht ky diplomat nuk ishte i vetmi që faktoi atë që ndodhi në këtë zonë. Detaje rëndësishme kalon pas edhe shkrimtari e gazetari i njohur Dibran, Hakis Tërmili, i cili në vitet 20 u bë edhe shefi i shërbimit sekret shqiptar. Ndërsa burrat e Dibrës u luftofshin egërshëm mbi majat e Kërçinit, të Korabit dhe të Jablanicës, familjet e Dibranëve, të qytetit dhe të Katundeve ishin vunikje drejt Tiranës e Elbasanit. Ishte natë dhe një nga ato matë zezat për Dibranin, se po i thoshin lamtumira dheut, liris, pasunis e lumnis. Ndodhi një gjakderdje, si që thot edhe Hakis Tërmidhe në studimin e ti, që në 13-ën, Tabakani e qytetet që ishte një vënd ku mblidheshin njerëzit ku vendonin, u këthyre, në më thanë, më kesë se sa një thërtore baktish dhe gjaku është derdhën në një sasipra të jashtëzakonshme në çdo sokak e në çdo derë. Në atë kohë jenë këto reprezalit e të mershme kundër Dibranëve. Filloi akmarja, do në të gjoshin në ulurimet. Djegje shpisë e tjera që më i kam dhënë në një këngë. Këtu ishe zanafjela i hikës e Dibranëve. Terrinatës ishte zhduk nga drita e zjarit të Katundeve të Djegun prej serbëve. Kithma e fëmijëve dhe gjama e grave që përbëfshin koncertin asaj nate dy herë të zezë, përzieshin me krismën e pushkëve dhe bubullimën e topave për të ngjitë naltë. Ky ishte marsh i funeralit Dibrës së vërrueme në robni. Ishte vaj zemrave të plasuna e të përvalueme për liri. Dy kortezh të gjatë, Dibër Elbasan dhe Dibër Tiran, përcjellën lirinë në robni. Në veprën Golgota shqiptare, publicisti ebrej që jetonte në atë kohë në Vjenë, Leo Freundlich, ka dokumentuar masakrat e shumta të bëra nga ushtria serbe në vitin 1913, ku një pjesë i përket edhe atyre në Dibër. Në Dibër ushtarët serb
kryen mizorit të tmerrshme. Ata vodhën çdo gjë që u ra në dorë. Pastaj erdhën trupa të tjera, të cilat dogjën 24 fshatra, duke vrarë të gjithë banorët. Dibra mbeti e shkret, me shtëpi të djegura, me njerëz të trembur nga lufta, familje gjysmake. Ata që mbeten ose pleq ose plaka ose njerëz të pamundur, domethënë, që t'i bënin ballë këtij udhëtimi në këmbë të gjatë. Ata u shkretuan, më thonë. Ikja, po ikja nga shpia, dhe po e le, ajo shkretohet vetiu. Kjo, u shkatru. U shkatru. Duhet ju them një shifër. Vetëm në arkën e Beogradit, u dorëzuan nga Dibra 2 milion Napoleona. Shifër që e ka dhënë shtypi i sërbë. Pa llogaritur se çfarë futën në xhepat e tyre oficerët dhe ushtarët. Po Dibranët kanë qenë aq të pasur sa që vështanun, ka një gojdhan që po të digjë Istanbulli e pagun të Dibra. Unë si thash parës, Dibra ka pas shifliqe vetëm, jo vetëm në Dibrë që ka që kantun e dhe Dibrë, që shifliqe dhe Dibrës, po Dibra ka, këto jegenat kanë pas gjysën e Greqisë si pasunit vetën. Dibra ka pas në shifliqe në Stambol, ka pas në Izmir, ka pas në Ada Pazar, ka pas në Egypt. Neve të rëshikoshim i kulturë, se s'kisht e port në Dibër, që port e dyta kisht i qëflik. Jo vetëm dogjën lagjet të tëra, e masakruan shumë banorë, por si pas dokumentave, ushtria serbe arriti të rëmbende, edhe shumë atë konsiderueshme floriri, nga mjaft prej familjeve të pasura Dibrane. Dibra e Madhe, gjithmonë është identifikuar, si një qytet me familja të mëdha e të fuqishme, të cilat zotronin prona të shumta, e të shtrira në shumë vende. Thuhet se shtëpive të larguarve ju hoqën shpesh nga banorët jo shqiptar të zonave përreth, edhe porta e dritare e gjithçka kishin brenda tyre. Masa dërmuese e banorëve u detyruan të largohen për t'i shpëtuar masakrave serbe. Sipas dokumentave, një pjesë kaloi përmes strugës për t'u ndalur në qytetin e Elbasanit. Ndërkohë pjesa tjetër përmes matit në qafën e Murrizit ku ndodhemi, për të zbritur përmes rrugës së vjetër të Arbrit në qytetin e Tiranës. Dhe nuk po flasim për një masë të kufizuar njerëzish, por për mijëra e mijëra të tillë. Deri 20.000 Dibran janë zhvendosur vetëm në vitin 1913. Nga zona e Dibrës, asë kohë e Tirana, ishte një qytet me vetëm 15.000 banorë, çka do të thotë se me mbërritjen e Dibranëve, numri i popullsisë u dyfishua. Dibranët ashtu siç qenë të paveshur, megjithëse që kulmi i dimrit, u nisën për të larguar. Dhe u ndanë në dy grupe, një grup u nisë drejt Tiranës, nga shkalla Tujanit, ndërsa grupi tjetër u nis në drejtim të Elbasanit, sepse Dibranët me Elbasanin kishin marrëdhënie tregtie. Pra, në mes të dimrit të paveshur dhe shumë vdiqën rrugës, dhe shumë u smun, smundje që i vuajtën gjithë jetën e tyre. Ndërta, 5 vjeçar, baba im mori smundje mushkërish. Pra, ardhja ishte tragjike. Kanë ardhur sipas babait tim, mamaja nuk e mban mend ardhjen, por dhe ajo ma ka treguar, babai ka ardhur, kanë pas një karrocë të vogël.
ku faktikisht her pasere, thoshte hypte nëna e vetë. Ndërsa babai i, baba, domon gjyshi im, ecte në këmbë. Kanë marrë shumë pak gjëra, siç kanë qenë ato trastat e dikurshme, domon kanë arë në varfri. Ka patur dhe familje të tjera të cilat për arsye dhe patriotike apo adhetare arsim dashëse ka filluar themi lëvizja e tyre që nga vitet 1906-1909 për shumë familja Atibi. Por kryesisht lufta ballkanike edhe eksodi 13-s janë ato të cilat tregojnë lidhjen shkaksore me deportimin e kësaj popullsie në mënyrë masive nga pjesa e territorit të Dibrës së Madhe, të qytetit administrativ, në pjesën e Tiranës. Pronat i lanë atje dhe pronat u zhdukën, nuk kishin më prona atje. Sepse këtu erdhë me duar xhepa, do të thënë çfarë kishin gjëra të lëvizshme që morën me vete. Ishte e pamundur. Shumë fista i shkrirë, shumë. Po ato që ishin në Dibër, erdhën në Tiranë. Pastaj me më gjesh. Ato vendet tona kanë pas shumë fatkeqësi se janë kontrolluar nga slavët. Familja jonë me fjalë kanë ardhur nga Dibra, Struk, Elbasan. Në Elbasan kanë qëndruar një farë kohë. Aty pastaj nga Elbasani u vendosën në Tiranë. Do nga familja ka ardhur gjyshi Ismaili. Kam pas tre shpia. Të tre shpijat janë djegur nga Serbi. Donë që kam pas vëshirësi, nuk kanë qenë meritet. Gjyshit donë ka qenë, sepse fëmijët e vetë aji qojtë gjithë në shkollë. Gjyshi i tij është Ismail Strazimiri, një ndër figurat qendrore të rezistencës shqiptare në zonën e Dibrës, krah e Lezi Sufit, apo si shjetë ndryshe, generali me shajak, sherif Langut e mjaftë të tjerve. Nëse banorët u zhvendosën masivisht në Tiranë, shumë luftëtarë u kthyen sërish në krahin për të vjuar rezistencën me armë ndaj ushtrisë serbe. Mendimin Dibran e shpreh më qartë se kushdo, mësuesi, publicisti dhe adhetari i kohës, Haki Sharofi. Lirin s'ta fal kush, por duhet ta fitosh me gjak. Gjaku është i shtrenjtë, por liria është më e shtrenjtë. Në Tiranën e vogël, Mira Dibranët u pritën në vitin 1913 nga kryetari i atëhershëm i bashkisë, Zyber Halulli, dhe nga paria e qytetit. Nga këtu filloi sfida e vështirë, jo thjesht për të sistemuar të gjithë muaxhirët, por për të siguruar edhe ushqimin e tyre. Shumë e vështirë, të mos kishte qenë hapja e dyrëve, dhe kur them jo vetëm për strehim, po edhe për ushqim, e familjeve tradicionale të Tiranase, shumë veta do të këshin psu keq, do të këshin vdek nga uria. Qytetarët e Tiranës, me kryetarët e bashkisë, flasim për 13-ën, i kanë dalë, i kanë pritë. I kam marrë në përshpia. Dha urdhën kryetari i bashkisë, hapi furra gjithë. Hapi furra dhe fa. Se furra kishë që ta ishin buk njerëzit. Tirana i vjerë pritë mirë, Dibranë që është e vërteta. Edhe Dibranë betën të knaqëm dhe fillon të vinë herë mas herë njerë i mas tjetërit. Duke më shtu numërën e Dibranëve në Tiranë. Ti kësh nga vëndi ytë, zhënjëri ka të vështirë. Qofte edhe në kurikën për qefe këtë vështirë. Jo më tepër kur ti dëbohesh që është dhime edhe më e madhe, që leja ëndrat, sidomos për moshën që kanë qenë ato, dhe të fillosh një jetë të re, është një jetë të dytë e re. Me ato që, pak të me ato të shfarë më kanë të reguar mua në vitin 1913, është dashamirësia që kanë gjetur dhe ngrohtësia që kanë qenë ke popullit Tiranë, komunitetit Tiranës. Neve kemi hyrë, kemi dalë jo vetëm si banor të një qyteti, se banor jemi të ri, kur kemi ardhur Dibranët e Dibrës Madhe, por Tiranësit nga që janë zemër butë shumë, dhe kjo është karakteristikë se njërë në gjyshe kam dhe nga Tirana, dëshamirësin e kam pas pa kufi, nuk kam pas limit.
sigurisht lidhjet mes Dibranëve e Tiranasve kishin nisur edhe më herët, në kohët kur dietari i njohur që jetën ja kushtoi çështjes kombëtare, Said Najdeni apo Hoxh Vokri, siç njihet ndryshe, bashkëpunonte me patriotin nga Tirana, Refik Toptani. Kjo lidhje në emër të shqiptarisë u forcua kur Tirana u kthye në shtëpinë e re të mira e mira Dibranëve pas vitit tragjik 1913. Kjo ishte e natyrshme. E natyrshme. Si thonë, tek Dibranët merë e mos jep, thonë Tiranësit. Merë dhe mos jep, se Dibranët ishin, vjerët Dibranë ishin të forta. Kërkuese ndaj nuseve. Ama janë bërë shumë krushqi. Dhe pikrisht këto krushqit ishin një nga shkaqet e afrimit e shkrirës së Dibranëve me Tiranësit. Por natyrisht, unë do të thosha një gjë që baba im i porositë dy vëllezërit e mi të mëdhej. Nëse dy Tiranas ose një Tiranas zihet me një njëri tjetër që mund mos jetë i Tiranës, por i një krahinë tjetër, qoftë edhe Dibran, do të rini në krah, njëri në të majtë, tjetër në të djathtë. Sepse atë që kanë bërë Tiranësit thot për ne Dibranët e Dibërsmadhe, nuk e ka bërë askush. Familjet Agolli, Pustina, Senga, Najdeni, Varvarica, Borova e Daci, Qoku, Jashari e Rebara, Pitarka e Spahiu, familja e njohur Turkeshi, ajo Prejgja e Kapexhiu, Strazmiri e Kuçuku, Reka e Cami, Kosovrasti e Çausholi, janë vetëm një pjesë e mbiemrave Dibran që erdhën në Tiranë. Lista është aq e gjatë, sa është padyshim e pamundur t'i rendisësh të gjitha. Kryesisht ato janë vendosur tek pjesa e Namazjas që është tek rruga e Elbasanit dhe më pas gradualisht kanë ikur përsëri në një tokë, themi vakë fetare që ishte pjesë e Bashkisë Islame të Shqipërisë, pra mbi territorin aktual të Unasës. Aty është pjesa më e madhe tek lagje e Shebekëve aktualisht edhe tek rrugisë e Dibranëve. Dhe për ta rregulluar jetën janë mjeshtra. Dhe këtu për një heru ingrenuan në jetën e Tiranës, sepse ishin punëtorë. Ndërkohë kanë qenë dhe arsimdashës, me thënë të drejtën. Është popull arsimdashës. Këto ishin zonat ku Dibranët u vendosën masivisht në Tiranë, nga viti 1913 e mëtej, për të shpërndar më pas, edhe në lagjet të tjera. Vështirësit e fillimit ishin krejtësisht të natyrshme, por fakti që ishin shkolluar në disa prej shkollave më të mira të kohës dhe njihnin mirë tregtin e zanatet, bëri që Dibranët të ngriheshin shpejt edhe në Tiranë dhe asgjë nuk u ndal këtu. Kjo nuk ishte vala e vetme e Dibranëve që lëvizën të detyruar drejt Tiranës. Në fakt, pas viteve 1912-1913, kanë ndodhur disa të tilla. Ato ishin aq masive, sa mbiemrat të caktuar Dibranë, sot nuk i gjenë më në Dibër, por vetëm në qytetin e Tiranës. Në ndërkohë që mira Dibranë ishin zhvendosur në qytetin e Tiranës, në Dibër vijonte rezistenca e luftëtarëve të prirë nga Elezi Sufi e të tjerë, kundër ushtrisë serbe. Këtë të fundit, në pamundësi për të shtypur kryengritjet e vazhdueshme
egërsinë e tyre, e shkarkojnë tek civilët e pambrojtur. Kjo është arsyeja që përgjatë të gjithë periudhës, nga viti 1913 e deri në vitin 1921 mëtej, dokumentohen disa valë shpërngulesh të Dibranëve në drejtim të Tiranës. Kanë ikur nga djegjet, kanë ikur nga shkatrimet. Dhe familja Varvarica sot nuk ka asgjë në Dibër të Madhe. Vetëm babai thoshte është një pem pleb. Dhe ai pleb nuk ekziston më. Pra, është si thua i Varvaricave, thua ishte në vendin e Varvaricave, por nuk ka as edhe një gjë. Kulla e madhe që ka qenë me, po them me tre kate, por një kat i poshtëm me tre shkallë poshtë, ku mbaheshin kuajt, Zaire, Dimri, çdo gjë që kishte të bënte me një magazin, ka, është djegur tre herë. Po, është vërtet familja ime, familja Barbarica nga babai dhe familja e mamas Agolli, janë të dy nga Dibra e Madhe, janë shpërngul ndërmjet viteve 19 dhe 21. Babai ishte rreth 10 vjeç, kurse mamaja ka qenë më e vogël, ka qenë 2-3 vite kur ka ardhur. Dhe e mbaj mend shumë mirë sepse e kemi paspyet vazhdimisht edhe babain dhe maman që pse gjendemi ne këtu në Tiranë kur jemi Dibran. Familia e Pustinave erdhi në Tiranë në 1920, një vit më vonë se Xhelo Dibër. Dhe u vendosën te rruga Hoxha Tasim diku aty. Jo, ashtu është që nuk ishte Tirana sot, po këta kishin Dibran këtu në Tiranë. Dhe pikrisht atë thonë në kujtimet e tyre, që kur erdhën në Tiranë e gjetën veten si në shtëpinë e tyre. Sepse kishin Dibran, në Tiranë ai priti shumë mirë, kishin lidhje të shëndetshme me njëri tjetrin. Gjyshi Xhelo Dibra kishte ishte në Dibër, ishte mësus. Këtu pastaj nuk jepte më mësim, po u mor me tregti. Me tregti dhe për të rënë shkurt, u bë një nga tregtarët më të mëdhej të Tiranës. Ishte në shoqërinë Stambles të Duanit, ishte në shoqërinë Sita, kishte aksione. Te pazariri me një shtëpi. Pasaj në hapën dyqan, sepse jati këtyre ka pas një dyqan bakalli në Dibër, kishin një farë kapitali, këpucare, këdion qarë, derisa u pasuruan. Pas vitit 1920, shumë Dibran, zun vendet të larta edhe në politikën e kohës, edhe prefekti pari Tiranës, në vitin 1920, ishte një Dibran, Qamil Pepa. Mbas 13-s një pjesë e djelmoshave, pra në atë kohë, vazhduan studimet, themi, jashtë Shqipërisë e trebave shqiptare, kryesisht në Manastir, në Stambol, në Itali, dhe kjo ndikoj që ato të formoheshin dhe njëri dije që kishe më pas t'i deportonin dhe t'i sillin në vend. Edhe mund të themi i gjëne, që një pjesë e këtyn e Dibranëve kishe marru shkolla në Turqi, dhe kur kryu shteti shqiptar, ato ishin me arsim. No. Dhe ishin njerëz që zunë vend në administratën e asaj kohë. Flasë për periudën para 24-ës. Duke qenë popullate gjallë, ata shumë shpejt u bën me shtëpitë e tyre. Madje, në atë kohë, shtëpitë e Dibranëve në Tiranë dalloheshin. Ndoshta ishin më të mirat që u ndërtuan këtu në Tiranë. Për shembull, shtëpia jonë ka qenë Ministria e Jashtme. Ku Ministria e Jashtme ka qenë toka jonë, shtëpia jonë, aborri jonë, baça jonë. Janë tre përfaqësuesit e Dibrës
në Kongresin e Lushnjës në vitin 1920, Ramiz Daci, Dine Maqellara dhe Dine Dema. E kjo nuk është një traditë e shkëputur. Gjatë viteve delikate 1919, 1920, teksa delegacioni shqiptar përpiqej të shmangte një tjetër coptim të territorit në konferencën e paqes në Paris, Fuad Dibra dhuroi më se 500.000 frangari për të mundësuar qëndrimin e delegacionit për një vit e gjysëm në kryeqytetin francez. Në këtë fotografi mjaft interesante, të realizuar në vitin 1928 në Tiranë, shfaqen publicistë dhe patriotë të kohës, siç ishte Akis Tërmili, Qamil Pepa, Reshit Daci, Tafa Golli dhe Shefki Shatku, të gjithë Dibran. E po kështu në këtë tjetër fotografi, kemi 5 deputet në vitin 1932, prej të cilve 4 janë Dibran: Hafiz Gjemali, Jashar Erebara, Abdyrahman Dibra dhe Fiqiri Rusi. Sigurisht ka shumë dokumenta të tjera që tregojnë se komuniteti Dibran zuri pozita të larta, jo vetëm në politik, por edhe në marrëdhënie tregtare. Familje Islamit, Islam Shihagut, bashkë me 4 fëmijët e tij që kishte, 3 djem dhe një vajzë, u vendosën te CNU Mert, të cilët e kishin shtëpinë diku që u quajtë rruga Qemal Stafa mas viteve 45, do më thonë diku te pazari i ri, po themi. Aty, personalisht familje ime ndeti për disa kohë. Më mbrapa, Stërgjyshi, Islam Shihaku, mendoj të kthehet në rreg të Dibrës. Dhe mbasi i dha një sasi të konsiderueshme dy djembëve të tij, Nexhmi dhe Jonus Shihakut, ai u nis për në Dibër, kurse Nexhmiu dhe Jonuzi u nisën në Durrës. Familja Shihaku, me origjinë të vjetër nga një fshat i Shihakut, por e zhvendosur hershëm në zonën e Rekës në Dibër, ishte një prej shumë të tillave që mbërritën në Tiranë dhe që u kthyen shpejt pas viteve 20 në një prej më të pasurave. Flezi Shihaku ishin kontributorët më të mëdhej të kohës, ku ndërtuan 4 fabrika. Fabrikën e miellit, që e kishin 100% vetëm, fabrikën e fermentimit po në Durrës, që e bon me aksioner, fabrikën e miellit në Korç, të cilët për arsye shumë të ndryshme edhe humanitare ja dhan dikujt të atje me gjysë çmimi, dhe fabrikën e çimentos për arsye se Shqipëria tash ishte në ndërtim në Shkodër. Në atë kohë, ata kishin menduar të bëshin rrugë në Arbrit, dhe kjo shpi ku jeni u kjoj palat, është pikërisht aty ku do niste rrugë Arbrit, që do lidhë Dibrën me kryeqytetin. Në ndërkohë që Tirana rritej e forcohej, si kryeqyteti i ri i Shqipërisë, Dibra boshatisej vazhdimisht nga banorët e saj. Shumë shtëpi që prej vitit 1913 e mpas, qëndronin të boshta, apo ishin marrë nga pronar të rinj. Aq i prekshëm është ky fakt, sa shumë fëmijë të kohës, e sot të moshuar, i kujtojnë mjaft mirë vitet, kur shtëpit e braktisura ishin vendet ku ata luanin. Absolutisht një shtëpia, si thashë pare, së gëllën boshë, dhe neve si fëmijë apshim, edhe lusëshim aty mbrenda,
me atëherë s'kishte kështu kështu luksuze si ka sot. Karrige, po mindera, mindera dhe sofra. Ashtu ishi, si kur kanë ikë, ashtu i kanë në pa me në lëviz, kur jo, i qëfarit, qka kanë mund të marrin, kanë marrë, unë me ndoj se kanë marrë vetëm dhe i plaqë të bute dhe kanë marrë legët me vete, kur jo tjetë. Në vitin 1939, teksa Italia fashiste pushtoj Shqiprin, dy ministrat të qeverisë së kohës ishin Dibran, që të dy, Abdyrahman Dibra, ministër i arsimit, dhe Faik Shatku i drejtësis, refuzuan të merë një pjesë në delegacionin që i dhuroj kurorën e Skënderbeut, mbretit e Italis. Ky moment shënoj edhe fundin e karierës së tyre politike. Abdyrahman Dibra u internua në Itali, e po kështu edhe Faik Shatku. Dibra e madhe ranë në pushtimin italian në prill të vitit 1941. Për herë të parë që pas vendimit të konferencës së ambasadorëve në Londër, Dibra u bashkua si një e vetme në territorin shqiptar. Sipas dokumentave, në pak ditë në qytet, u vendos një administratë plot shqiptare. Është kjo periudha, deri në vitin 1944, kur shumë familje Dibrane, të cilat ishin detyruar të largoheshin nga 1913 e më pas, menduan se mund të rikthehen sërish për të jetuar në vendin e tyre. Unë i vogël, e mbaj mend mirë, shkuarjen, rrugën që bëm për në Dibër. Fëmi, 4 vjeç e sa isha. Po e kam të filmuar për çudi. Shumë Dibran, bile të regojnë për disa me emën, që momentin që u shpalt Dibra të Shqipëri, kanë shkuar dhe me kostum, janë futur në banjë të madhe. Banja madhe është Ligja e Dibrës. Me gjithë kostum, nga knaqësia që më në fund Dibra u kthye edhe një herë në kufit e Shqipërisë. Po, sa zgjati ajo? Po, vështi se erdhëm Tiranë. Po, me punu si se bunë mirë, po prap me ndja rrinde për vendin e tjetë, sepse kishim edhe rrëstin familjarë të tjetë, se s'kishin artë të gjithë. Me trupë në Tiranë, me mendje ishë edhe atë, sepse kishim lanë njerëzit tonë atë. Prindët e mi e kishin ideali me shku në Dibër. Dhe, kur ndodhi bashkimi jonë me Dibërën, edhe me Kosovën, edhe me gjithë këto, fillun bëjnë edhe investime. Fillun me pru, e se akujtojshin se do shkojnë dhe i herë në Dibër. I merte mali dhe menojshin me shku prapë atje, në Dibër. Pas luftës së dytë botërore, Dibra e madhe u vendosë sërish në pushtetin Jugoslav, por për shkak të marrëdhënies me Shqipërinë komuniste, deri në vitin 1948, Dibranët kishin mundësi të lëviznin drejt Dibrës, por kjo ndryshoi me njëherë pas prishjes mes dy vendeve. Nga ky moment e mëtej, kufiri u mbyll plotësisht dhe mjaft familje u ndanë për së gjalli. Shumë Dibranë, që patën ardhur në vitin 1913 në Tiranë, mbyllën sytë gjatë regjimit komunist, pa patur më mundësin të shohin qytetin e Dibrës. Gjyshi dhe babai im mbetën në Tiranë, dërsa nëna dhe gjysha mbetën në Kraun Tjetër, pra në Dibër të Madhe, gjatë gjithë periudës së komunizmit. Kjo është, si thua, një dhimbje e dytë e Dibranëve, po them të Dibrës së Madhe, pra është, si thua, një situatë shumë e vështirë. Vetëm një daj imi ka ardhë aty nga vitet 60, ka kaluar drinin me not nga mamaja tani, vllai vogël i familjes Agolli, ka kaluar drin me not dhe ka anë në Shqipëri. Dhe aji e ka vuajtur sistemin komunist në kurizin e vetë, se gjithmonë etiketoj mos ishte në një spion e ardhë për e andej. Një pjesë të zërmës e kam në Dibër. Para një muaj, tre dit për shkova, u qmalla dhe njëherë me Dibërën, thash, kam një mal të pasuar. Mama ime ka pas komunikim me kushërinjtë e vetë në Dibër të Madhe, po kishin frikë, sepse gjithmonë i thonin ti flet me ato, pavarësisht se tensioni ka qenë shumë i madh, neve kemi akoma dhe letra, dhe fotot që komunikonin me njëra tjetër kushërirat nga Dibra e Madhe dhe mami nga Tirana.
me shumë mall kam qefin që të flas dibrance. Kam dëshirën se u rita me gjyshin, gjyshet flisim dibrance. Dhe për mua është një dialekt shumë i ëmbël që unë e pëlqej shumë. Në vetvete, ndjesia e kalimit ose e ruajtjes së traditës nuk është bërë asnjëherë me imponim. Asnjëherë me imponim. Këto janë ndjesi të brendshme që nuk thuhen me fjalë. Është ajo thirrje e gjakut, si më thanë, e të parëve që na tundon vetvetiu. Çdo gjë atje na tërheqe, çdo gjë na krijon interes të veçantë. Patjetër, asnjëherë nuk na e ka mohuar që ne jemi dibran të dibrës madhe, ose shpeshherë përdoj fjala sheherli. Ba, unë kam nip, don, edhe po ta pyetësh ata që i vogël, po ta pyetësh nga je, dibran thotë. Si e ke emin? Linç Trazhimiri. Nga je ti? Nga Dibra. Këtë e kemi theksuar. Ka shumë histori personale, të trishta, të mbushura me dhimbje. Kam janë familje që gjatë diktaturës së goditën për shkak se ishin tregtarë, ju shtetzuan shtëpit e pronat, për shkak se zemrën e kishin temin e dibër, në atë vend që nuk e harruan dot kur. Janë ai shumë familje, sa do të duheshin me 10 emisione për të dhënë historitë e tyre, atë që ruajnë e bartin, atë që edhe sot, më se një shekull më pas, nuk kanë mundur të afshin lidhjen me Dibrën. E gjithë kjo histori tregon vuajtjet dhe sakrificat që kanë kaluar më se 100 vjet më parë Dibranët, por edhe mikpritjen e jashtëzakonshme të familjeve të vjetra tiranëse. Është historia e dy komuniteteve që u bën një i vetëm për të krijuar Tiranën e vërtet. Tiranën me zemër të madhe, ku sot, sipas të dhënave, jetojnë më se 100.000 Dibran të vjetër. Është një histori që nuk duhet harruar, por përkundrazi duhet pasuar dhe treguar si një vlerë e madhe e kryeqytetit. Për Gjumë Shqiptare, Marin Nema.